Pra, nuk krahasohemi me si emër. A do të ketë një koston të lartë për buxhetin e qeverisë promovimi ndërkombëtar? Shiko, promovimi ndërkombëtar arrihet në disa mënyra, nuk është vetëm thjesht të alokosh për disa fonde për ambasadat tona në vendet e ndryshme nga ku ne mendojmë që thithim turist, për, ose vetëm mediat, promovimin nëpër mediat e prestigjioze të tjera. Ka disa mënyra. Cilat janë ato sipas jush? Një ndër promovimet më të mira, dhe them më të suksesshme, do ishte që vendi ynë, pra qeveria jonë në sakt, të ftonte njerëz të famshëm në Shqipëri, të cilët besoj sot për sot janë më është një promovim më i mirë që mund t'i bëhet i destinacionit. Pra duke ftuar që të vizitojnë Shqipërinë, kuptohet free, pra me shpenzimet e shtetit, pra një kosto, nuk besoj që është një kosto shumë e madhe, të vinë figura, personalitetet të famshme në Shqipëri për të vizituar Shqipërinë. Ju keni parasysh faktin që disa evente si të Rita Orës, Dua Lipës e tjerë, pritet që në fund të gushtit të mbahet Sunny Hill në Tiranë. Pikërisht, pra një nga këto mënyra është edhe kjo, do të thënë, mënyra nëpërmjet promovimit turizmit nëpërmjet këtyre eventeve, sepse brendon destinacionin tonë, i cili për fat keq nuk është i destinacion që shifet me një dëshirë të madhe, pavarësisht jehonës që i bëjnë disa gazeta apo revista kohëve të fundit, kjo nuk mjafton. Pra pikërisht qeveria duhet t'i paguaj këto media që janë media shumë të lexuara dhe shumë të fuqishme në vendet në tregjet e ndryshme nga ku ne mund të përfitojmë, siç është tregu anglez, tregu francez, tregu gjerman pa diskutim. Dhe tregjet tjera të fuqishme, pra tregjet më dha, përveç për atyre gazetave, revistave pa diskutim që është shumë i nevojshëm, tash është edhe pjesa e pagesave apo shpenzimeve për njerëz të famshëm, si që në aktorë Hollywoodi,